Tregim këshillues, qëndroni gjithmonë të fortë përballë kritikave. Një ditë profesori i matematikës shkroi në dërasën e zezë 9 herë 1 = 7, 9 herë 2 = 18, 9 herë 3 = 27, 9 herë 4 = 36, 9 herë 5 = 45, 9 herë 6 = 54. Pasi e përfundoi, u kthye kanxhënësi dhe i pata duke qeshur. "Pse po qeshni?" i pyeti profesori. "Shumëzimin e parë keni bërë gabim," i tha njëri nga nxënës. "Këtë gabim e kam bërë me qëllim, për gjumësuar diçka shumë të rëndësishme," ja ktheu profesori. "Kjo është mënyra se si bota do t'ju trajtoj juve. Ju mund të shihni se gjatë shumëzimit, 5 prej tyre i bëra në rregull, por as njerës ju nuk ja kene vërë veshin. Ju të gjithë qeshët dhe më kritikuat për njërën që e bërë gabim. Jo gjithmonë të tjera do të vlerësojnë të mirën që e bëni ju, por ata do t'ju kritikojnë për gabimin që do t'a bëni. Prandaj, qëndroni gjithmonë të fortë përballë kritikave."